Varka është e vetmja mundësi kalimi për banorët e lagjes Erzen në Shijak. Reshjet intensive të shiut kanë përmbytur 19 familje të lagjes Erzen në Shijak. Fryrja e Erzenit bëri që uji të mbuloj të gjitha katet e para të ndërtesave, duke izoluar familjet që u detyruan të zhvendosen në katet e sipërme. Banorët thonë se kjo situatë është e përsëritur. E katra hera, e pesta herë, nuk e di. Dëmi, ka t'i parë, për shumë në gotës t'ime nuk i la asë një gjë, me lavatrice, me frigorifere, me televizor, me gjitha. Se prishim të sot, apo nuk kam i të verë për aty brënda. Si do të gotë t'i një fujë? E, vetë me marë me të sot të flejë. Se brënda ku të hëjë? Brënda është një metër ujë. Tre dhoma me një metër ujë. Edhe bizneset kanë pësuar dëmet të shumta, ndërko si pas pronarve, nga shteti nuk kanë marë asgjë, edhe pse dëmi është i madh. Unë makinat, unë servisin, një kujke. Sa është dëmi? 200 euro. Ka ardhë për i orë këto. Nuk më takojnë thot se e biznes. Ma mirë të hymë shpi teme, se sa të hymë biznes. Kam leg, kam i jetë këtu. Jam 56 vjeç, hera dytë që po mëjtë. Asi qëntes legus më kanë dhonë. Kryebashkiaku i Shijakut, i cili pasi u njoh nga afër me situatën, tha se të gjitha familjet që janë të izoluara do të akomodohen. Jemi të gjithë në gatishmëri për të normalizuar situatën. Kemi marrë të gjithë masat që familjet që preken nga dalja e lumit Erzen për të bërë evakuimin e tyre. Kemi kavalishencën që e kemi të hapur për çdo familje që do ketë nevojë për të akomoduar. Dalja nga shtrati e lumit Erzen ka përmbytur edhe më parë zonën sa herë që ka rreshje intensive.